dëndri u vra aksidentalisht gjatë dasmës së tij. Ngjarja ka ndodhur në Jordani kur një nga dasmorët mori armën dhe çolloi për të festuar. Sipas mediave lokale, 20 vjeçari Hamza Sata Muhammed Al Fantaza vdiq më një herë pas të shtënave. Burri që e qëlloi u arrestua dhe ju konfiskua arma.